Bab, qa është më e shtrejnë gjë për Shqiptarin? Shqiptarin, gjëja me e shtrejnë më o familia, besa dhe neri. Kur jepet besa, bab, qka do më thanë? Kur jepet besa e burit, s'ka më fjani. Besa o bes, me dek për vendin tonë dhe për vatan. Nderi, bab, që shokan? Nderi është konë dhe është me respektua nan e bab, e njerëzit dhe me dit me konë e me sëndua. Familia është e shtrejnët edhe sotë, bab? Po, bab, është për ata që din se të shkon shpia e të shkon gjallëmija. Nana ka peshën e madhe me rritë thmin, me majtë këjtë shpin e gjallëmij. Gjupletat i kanë pavesh nanat në këjtë veri. Njërkon zonja Trana, janë dukt së kur shqiponjat. Bab, e maj men shpin e gjyshit, kur shkëshim e moshujt e kroni me buri. Kreqishtu, bab, një rrugë katuni ku tokës kish raj pëmë shë lulkuqe. Kur zbrit shë poshë për te i shpije, kam qeshin vetë të kroni. Ujt ish qaq tov, bab, sa na umpishin krejt damt. Bab, këtë rruga ishtë sin prallë, qiella e ajrit pastër e njerëzit të mirë. Malësi gjakove, bab, krejt vendi bekuun, si malësia plan për plan, si krejt shqiptaria. E babit.